Një pyetje tjetër thot, a falet namazi në një dhomë ku gjenden lodra apo kukulla të fëmijëve? نعم بالنسبة للصلاة في هذه الغرفة هي صلاة تصح لكن نحن نقول إما أن يصلي في غيرها أو أنه يغطيها بشيء يزيلها فهذا هو يعني لأن يعني هذه مما أذن فيه خاصة الأطفال أما لو كانت ليست الأطفال فيجب أن يخرج منها لكن طالما أنه مما رخص فيه فنقول لو أنه سترها بشيء أو أنه خرج بغرفة أخرى إذا كان هذا هو المطلوب ولكن لو صلى فيها فصلاته تصح صلاة صحيح Atëherë, nëse falet në dhomë të tillë, namazi i tij është i saktë. Pra namazi është i saktë. Dhe themi këtë thotë sepse për fëmijët është ka tolerim. Për lodrat e fëmijëve, për kukullat e tyre, ka tolerim thotë në mbajtjen e tyre në shtëpi. Dhe nuk ka problem. Por, si këshill thot, për të qenë më i plot namazi, themi që nëse ka mundësi të falet në një ambient tjetër, është më mirë për të. Por namazi, nëse falet aty, thot, është i saktë. Po e ka mundësin që ti mbuloj me diçka ato, kjo është më mirë akoma. Dhe sa nëse ka, thot, statuja, nëse ka fotografi, do më thënë që janë për të mëdhenjë, si janë për fëmijët, në këtë rast, thot, mos falet në atë dhomë, po të falet në ambient tjetër. Pra, të shikoj një ambient tjetër.